gjej vlezër dhe motra, zonja dhe zotri, rini e Durrësit, me këtë mbrëmje ma qepse, në zemrën e zemrës së Iliris dhe Shqiptaris. Edhe 3 ditë gjysëm e ndan Durrësin nga vota më masive për ndryshim, për çlirim, për bashkim, për fitore! Fitoren më të thellë, fitoren më të bukur, fitoren më të pastër e të merituar të këtij qyteti që bën kënar çdo shqiptare e çdo shqiptar. Na dua tani sot, duke falenderuar miqtë e veçantë që na janë bashkuar në këtë manifestim vullneti për demokraci, për shtetin e drejtës, për liri, për të drejtat e njerëzit, kryesin e shoqatës atletare shqiptaro-amerikane Vatra, për kontributin e saj në shekullin e kaluar. Nuk ka fjalë të shkruajnë, por jam i bindur se me ta, me vlezërin dhe motrat tona shqiptaro-amerikane, me diasporën e Durrësit dhe të mbar Shqipërisë në Europë, së bashku do të çelim derën e merituar të ndërsimit në Bashkimin Evropian. Sepse çdo dursak dhe dursak e di se ajo është rruga e vetme drejt mundësive, drejt mirëqenies, drejt lirisë, drejt demokracisë, drejt Durrësit, siç e ndrojnë dursakët. Buqet nga ky shesh, sikur më parë, shkëlqen nga sytë tuaj, dielli që sapo perëndoi. E me këtë rast, leoni t'ju uroj nga zemra gjithë besimtarëve agjerim të lehtë të pranuar. Por dielli mund të ketë rënë poshtë horizontit të kaltërt, të Durrësit mahniqëm, por nuk i ka lëshuar sytë e nënave dursake, sytë e rinisë dursake, drejtëson të shesh, sepse Durrësi e di, si që di gjithë Shqipëria, dita e djel, është dita e ndryshimit, është dita e fitores. Fitoria më e bukur dhe më e çmuar, sepse nuk do t'i takoj një partije, as dhe një koalicioni, por do t'i takoj të gjithë dursakëve, të gjithë shqiptarëve e gjithë Shqipërisë. Sepse qeveria e ndryshimit që ju do të sillni me votën tuaj për numrin, cili numër? Cilin do t'i takoj çdo shqiptare e çdo shqiptari 8 vite të gjata. Tet vite të vështira, plot dështime dhe mashtrime, plot premtime të pambajtura,
dhe 3 ditë e gjysmë për të vendosur. Një pyetje do marrë përgjigje me 25 prill. A do duroj Durrësi edhe 4 vite të tjera pas 8 viteve të njeriu që s'bëri asgjë, që s'mbajti asnjë premtim, që qeverisi dhe qeveris Durrësin me banda, që shkel mbi intelektualët, qytetarin, sipërmarrësit, fermerët, rinin, gratë, motra, vajza, nëna tona. Apo që për 8 vite me radhë ja kyçi portat Shqipërisë, duke ndalur në vend numro aspiratën e parë të shqiptarëve, Shqipërinë gjithë Europa, për cilin askush nuk mund të shpojë më mirë se sa ky port dhe ju, qytetarët e këtij porti, zemër drejtare të kombit ton. Edhe 4 vjet të tjera për atë që dështoi 8 vite me radhë, që e varfroi dhe e bëri Durrësin një nga qytetet me migracionin më të lartë në Shqipëri, në Ballkan, në Europë, në botë. Apo ndryshim, bashkë për ndryshim. Kjo është thirrja që ushton e që ka bashkuar në mënyrën më të bukur në një familje të madhe, në një komunitet zemrash që rrajnë me një qëllim, t'ja kthejnë Durrësin durrsakëve, sepse Durrësi nuk është një kushti qeveritarësh të korruptuar, sepse Durrësi nuk mund t'jetë oligarkëve dhe as i pandave. Ky është Durrësi juaj. Dhe me 25 prill, durrsakët të djathtë e të majtë, demokrat e socialist, do të rimarin Durrësin duke votuar numrin. Ky është Durrësi juaj. Ky është vendi ynë me potenciale të jashtëzakonshme, por të vënë në vargonj e korrupsionit, papësisë, oligarkisë dhe në tekat e një njeriu të vetëm, i cili pas 8 vitesh dështime e ka kuptuar, si që kanë kuptuar të gjithë shqiptarët, se të dielën Rama humb dhe Shqipëria fiton. Nën për ndryshim, nën për bashkim, nën për të ardhmen tonë, nën për t'i dhënë fund krimit, korrupsionit, bandave, shitblerjes votës, sepse le ta dëgjohet të shohë bashkë Shqipëria, këtë mbrëmje të bekuar nga Zoti, këtë mëngjes e kam nisur në Skajin më lindor, në Devoll, në Pilisht, e po e mbyll në Skajin më perëndimor, në Durrësin e lashtësisë, në Durrësin e vlerave. Dhe më buqet një thirrje, një vendim, bashkë për ndryshim, bashkë për ndryshim, bashkë për ndryshim. Këtë e di fare mirë, edhe ai që për 8 vite ju lanë balt, është kaktari kryesor i vuajtjeve të nënave të baballarëve tanë. Ndaj ditët e fundit i është fërsulur me marifetet e vjetra, por e ka kot. Le ta shohim njëri tjetrin sy, shikojni njëri tjetrin në sy, shikojni fuqinë, shikojni energjinë e pandelshme të ndryshimit që po vjen. Nuk ka forcë të ndalë, nuk ka banda të ndalin, nuk ka korrupsion të ndalë, nuk ka shitlerje votash të ndalë. Ne e refuzojmë dhunën,
por ne do të mbrojmë demokracinë me çdo çmim. Fitoria ka zbritur në zemrat tuaja. Do të jetë fitoria më e thellë dhe përgjegjësia më e madhe. Përgjegjësia më e madhe. Por tani 3 ditë gjysmë përpara, duke nderuar nga thellësia e zemrës, si qytetar, si prind, si shqiptar, si patriot, të gjithë ata socialistë të ndershëm dursak që kanë dalë hapur dhe janë bashkuar me bashkimin tonë për ndryshim. Dua t'i bëj thirrje çdo shqiptari e çdo shqiptare këtu nga ky barometër i pagabushëm i demokracisë, nga ky durrës i bukur, i fortë, trim dhe i gatshëm për të bërë lokomotiv e ndryshimit. Ejani, qoni, poshteni plotështin, 25 prilli nuk është dita e asnjë partie politike. 25 prilli është dita juaj, nëna, që të ndani lotët për fëmijët e emigruar patrisht. Është dita juaj, baballar, që ta ngreni kokën e të keni punësimin dhe pagat që meritoni. Është dita juaj, o fermerë shqiptar, të vetmit fermerë të kombit tim, që nuk merrni subvencione dhe i shkatroni produktet tuaja duke u shqytur vit pas viti në borxh. Sepse është në dorën tuaj, ju mund të bëni ndryshimin realitet duke votuar numrin për fermerët e Durrësit e të mbarë Shqipërisë, që produktet e tyre të mrekullueshme të gjejnë tregun e dur brenda dhe jashtë vendit, të ushqejnë fëmijët tanë, e tjenë si që janë, krenari e djersës Dursakut, krenari e djersës shqiptarit. Për linin e mrekullueshme të Durrësit, votoni numrin, ju nëna e baballar, që universitetet tona t'i edukojnë e t'i përgatisin si profesionistët më daft, me talentin dhe aftësitë e tyre, të shkyqin ekonominë e re, dhe këtu në Durrës, këtu në Shqipëri, të gjenë punën, themelojnë familjen, dhe t'i kthejnë gëzimin çdo shtëpie e çdo vatre e Durrësit. Dhe ju, o rini e Durrësit, rini guximtare, rini e pamposhtur, rini e bukur dursake, ditën e djegë, votoni për prindrit tuaj, për gjyshët dhe gjyshtrit tuaj, për pensionistët dhe lënë pasdore, votoni për mira familje, që edhe kur i goditi tërmeti i Zotit, nuk i kurseu tërmeti i papësis, le t'i japim fund plagëve të tyre, rini e Durrësit, 3 ditë e gjysmë në ndajnë, nga fitoria, nga ndryshimi, duke votuar numrin. Cili numër? Cili numër? Kjo portë e bukur e Shqipërisë, kjo vitrinë europiane, ku sytë e Europës, brenda shpirtit të çdo dursaku, shohin shpirtin europian, zemrën perëndimore që rre brenda këtij populli. Le të shkëlqej, e të ra si asnjëherë, masivisht drejt kutive të votimit. Mos lini asnjë pa çuar kutitë e votimit, sepse fitoria më e madhe, pjesëmarrja më e madhe, do të sjellë ndryshimin që të gjithë duam dhe meritojmë. Bashkë për ndryshim. Votoni numrin. Votoni numrin. Votoni numrin. Zoti e bekoft Durrësin. Zoti e bekoft Shqipërinë.